Filloj. Nderuar, dje parlamenti i legjitim i dal nga vota e vjedhur me parat e krimit dhe të korrupsionit, realizoi goditjen finale kundër reformës drejtësi dhe pavarësisë së organeve të reja të drejtësisë. Me urdhët e Edi Ramës, emëroi në krye të një prej institucioneve më të rëndësishme të organeve të drejtësisë, Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë, shërbëtorin dhe varësin e kryeministrit Artur Metanin, vëllain e deputetës ish ministre, duke shënuar kapjen edhe të një institucioni tjetër të drejtësisë nga ana kryeministrit. Ky emërim, siç kemi konstatuar e denoncuar edhe më parë, vjen në kundërshtim me ligjin dhe Kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Kjo shkelje e rëndë ka filluar që nga kualifikimi i paligjshëm i kandidaturës së Metanit nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, të kontrolluar nga dy shërbëtorë të tjerë të kryeministrit, Ardian Dvorani dhe Arta Marku, duke sankcionuar nga parlamenti me një votim partjak. Për të emëruar vartësin e Edi Ramës në krye të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë, u shkelen kriteret bazë të Kushtetutës dhe të ligjit. Ky emërim nga parlamenti është në kundërshtim me Kushtetutën dhe ligjin për organet e qeverisjes së sistemit drejtësisë dhe Kushtetuta në nenin 147/D parashikon kandidati për inspektor të lartë drejtësisë nuk mund të ketë mbajtur funksione politike në administratën publike gjatë 10 viteve të fundit përpara emërimit. Po ashtu, ligji për organet e qeverisë së sistemit drejtësisë, ligji ku parashikohet organizimi dhe funksionimi i Inspektoratit të Lartë Drejtësisë, në nenin 199 parashikon. Inspektori i Lartë Drejtësisë mund të zgjidhet shtetasi shqiptar që në momentin e kandidimit përmbush këto kushte. Gërma dhe nuk ka mbajtur funksione politike në administratën publike gjatë 10 viteve të fundit përpara kandidimit. Artur Metani është në kushtet e ndalimit kushtetues dhe ligjor. Ai ka mbajtur funksionin e këshilltarit politik, të këshilltarit juridik të Presidentit të Republikës, që është një funksion politik në gjatë periudhën maj 2002 korrik 2012. Në bazë të ligjit të vetingut, neni 3, pika 17, pozicioni i këshilltarit presidentit konsiderohet funksion politik në administratën publike. Mund të citojmë edhe nenin 3 të këtij ligji, pika 17, shprehja nuk ka ushtruar funksione politike në administratën publike, do të thotë që nuk ka qenë këshilltar apo pjesë e kabinetit presidentit të Republikës, mes të tjerash. Si Këshilli i Emërimeve në Drejtësi edhe parlamenti kanë shkelur me vetdije ligjet dhe Kushtetutën e këtij vendi, duke qenë në dinjë të plot të faktit ndalues se Artur Metani në 10 vitet e fundit ka qenë funksionar politik si pjesë e kabinetit presidentit të Republikës. Kjo është shkelja më e rëndë nga parlamenti në emërimin e Artur Metanit. Po kur bëhet fjalë për njeriu besnik të kryeministrit, parlamenti mbyll sytë dhe voton me një akt nul antikushtetues. Metani u emërua nga vetë kryeministri avokat i shtetit, pra vartës direkt i tij, pa folur për lidhjet familjare nepotike të Metanit me eksponent të njohur të qeverisë dhe Partisë Socialiste, gjë që është bërë normë për drejtuesit e lartë të organeve të drejtësisë të kohë. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë është kunati një tjetër deputete socialiste. Po përse Edi Ramës i duhet kapja inspektorit të lartë të drejtësisë? Për arsyeën e thjeshtë se në këtë funksion inspektori ka si kompetencë të kontrolloj punën e gjyqtarëve dhe prokurorëve në gjithë Republikën dhe t'i propozoj ata për masa deri dhe për shkarkim në KLP dhe KLG sipas rastit. Kështu Edi Rama ka në dorë gjyqësorin dhe prokurorin, të cilët po nuk zbatuat urdhrat e tij, ju lëshon inspektorin e tij besnik Metanin. Në këtë mënyrë, Edi Rama synon t'i mbajë gjyqtarët dhe prokurorët në një vetting permanent personal.
Ka kohë që ne kemi shtruar çështjen se përse u bë gjithë kjo reformë drejtësi. Për faktin se qeveria të mbaj sa më larg duart nga drejtësia, por me Edi Ramën kjo është e pamundur. Koha po provon atë që Partia Demokratike e paralajmëroi që prej fillimit. I vetmi synimi i Edi Ramës me reformën drejtësi është kontrolli i plotë i saj dhe jo drejtësia pavarur në shërbim të qytetarëve. Sot askush nuk beson më në pavarësinë e organeve të reja të drejtësisë nga kryeministri, i cili po i kthen ato në organe private të tij. Prandaj, e vetmja rrugë për shpëtimin e reformës drejtësi, çlirimin e organeve të drejtësisë dhe pavarësinë e tyre është largimi i Edi Ramës. Faleminderit.